këto 3-4 vitet e fundit, Kosova është përballur me një sër sfidash të brendshme dhe të jashtme, si njohjet e mëtejshme të shtetit Kosovës, që deri tani janë mbi 100, proceset e integrimit në Bashkimin Evropian, bisedimet me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve, anëtarësimin organizatat ndërkombëtare, përpjekjet kundër atyre që janë bashkuar radhëve të grupit të ISIS-it dhe së fundit çështja më e nxehtë e kohëve të fundit, krijimi i Gjykatës së Posaçme. Pikërisht në këto vite me shumë ngjarje, Kosova ka patur përfaqësues të saj në Uashington, ambasadorin Akan Ismaili. Këto janë ditët e fundit për ambasadorin Ismaili në Uashington dhe ne kemi kënaqësinë ta kemi sot të ftuar në studio. Zoti Ismaili, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Ismaili, siç e dëgjuam nga raporti i korrespondentit ton në Prishtinë, javën e ardhshme pritet të bëhet votimi lidhur me ndryshimet kushtetuese që do të shohin në formimin në krijimin e gjykatës së posaçme. Zyrtarë amerikanë janë shprehur të zgënjur që Parlamenti i Kosovës në votimin e parë dështoi të miratonte këto ndryshime. Bile, madje unë dua të citoj nimën sekretaren e shtetit për Evropën Victoria Nuland, e cila u shpreh marrëdhëniet e Kosovës me komunitetin ndërkombëtar do të pezulloheshin. Ju a keni vënë re në një ndryshim të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara dhe Kosovës? Jo, kohëve të fundit nuk kemi vërejt ndryshim të në raportet tona. Mirë po, kemi vërejt që kjo temë dominon gjitha bisedat që ne kemi, gjitha komunikimin që kemi me zyrtarë të administratës amerikane. Është bërë qartë që kjo është një çështje shumë e rëndësishme për administratën amerikane, për departamentin e shtetit, por edhe për organizma tjertë në bashkësi ndërkëmtare. Dhe kjo një qashtje e vështirë, e kuptojnë kompleksitetin e situatës, e kuptojnë peshen edhe sa e rondësh kjo, por kërkojnë prej neshtë që të gjenë forcen për gjetin e zidhjën dhe kësaj situatë. Zotit Thaçi, janë ngritur akuza se ai ka luajtur një rol të dyfish. Nga një anë ka bërë thirrje për miratimin e këtyre ndryshimeve kushtetuese dhe nga ana tjetër njerëz të afërt me të në parlament votuan kundër krijimit të gjykatës. Ju si komentoni këto? Këto janë çështjet që lidhen me parlamentin e Kosovës dhe këto nuk janë qëndrime zyrtare të administratës. Nuk janë qëndrime të cilat na janë prezantuar në asnjë prej takimeve tona që ne kemi pas me administratën e shtetit. Ne kemi pas takimin e fundit me departamentin e shtetit para 3 ditësh edhe të hënën edhe ekziston shpresa dhe optimizmi që do të sidhët zgjidhja, do të gjendet një zgjidhje, edhe kuptojnë pozicionin e leadershipit të Kosovës që ka shpreh pozicionin e vetë qysh prej ditës parë. Edhe ne presim një zgjidhje ashtu si e tha dhe zamës kryeministri, sot ne presim një zgjidhje gjatë javës ardhshme që të japim fund një teme shumë të vështirë në vendin tonë, po një pikë e cila na ndihmon jashtëzakonisht shumë në raportet tona me partnerët ndërkombëtar që ne kemi. Pra ju jeni optimist se do të miratohen të ndryshimet? Në bazë të asaj çka dëgjova sot në lajme jam edhe në raportet tjera jam mjaft optimist se kjo do të zgjidhet javën që vjen. Zot Ismaili, kohët e fundit për Kosovën është folur mjaft lidhur me pjesëmarrjen e disa shtetësve të saj, dhjetra, qindra shtetësve të saj në radhët e ISIS-it. Madje Kosova miratoi edhe një ligj që dënonte këtë pjesëmarrje në shtetasve të saj në për grupet luftrat e këtyre grupeve terroriste. Nga takimet që keni pasur me diplomatë të ndryshëm, çfar mendimi ekziston mes tyre? Paracitja e ISIS-it është një fenomen global. Edhe në atë rast as Ballkani nuk ka qenë i kursyer nga ky fenomen. Në anën tjetër, numri i pjesëmarrësve mas pari ka qenë befasus edhe për qytetarët e Kosovës. Me gjitha ata që jemi në kontakt, po edhe për mu personalisht numri i madh i qytetarëve të Kosovës në këtë ka qenë befasus edhe kërkush nuk e ka prit. Edhe të regon për një problemi cili nuk është vrejt me kohë në Kosovë. Por në anën tjetër reagimit qeverisë tonë, edhe bashkëpunimit që ne kemi me institucionet amerikane, gjithmonë kanë qenë diçka e cila në kanë vequr për të mirë në përtakime ndryshme në Departament Shtetit. Ligji, po edhe puna që Ministria Punëve të Jashtme dhe institucionet tjera në Kosovë bojnë, jo vetëm në reagimin e drejt për drejt, po edhe në masat preventive afatgjate, sa i përket rritjes komunikimit të brendshëm, komunikimin ndërfetar, përkrahja e tolerancës ndërfetare, janë elementi cilë Departamenti i Shtetit i përmend shpesh si shembuj të mirë për mjë qasë këti problemi.
Po perceptimi mes diplomatëve të tjerë të huaj nga kontaktet që keni pasur, cili është për këtë perceptimi, çështje? Perceptimi krijohet gjithmonë është rastin e parë kur del një fenomen, edhe që ka qenë befasues edhe që na kanë zonë të gjithë të papritën, po në anën tjetër me punën që jemi të bëna gjithmonë mundomi me zbut atë reagimin e parë. Dami më i madh bëhet në aspektin e diplomacisë qytetare, dami më i madh bëhet në perceptimin e qytetarëve të cilët nuk janë gjithnjë plotësisht të informuar për çka po ndodh saktësisht, edhe cilat janë masat që po mirën, në cilat po punohet, që kemi shumë atlet me njoftu diplomat sesa që kemi me njoftu një opinion ose një publik më të gjan. Korrupsioni në Kosovë paraqet një problem madje edhe në departament në raportet më të fundit të departamentit të shtetit perceptohet një shkallë e lartë korrupsioni në Kosovë. Sipas jush, sa e ka dëmtuar kjo imazhin e vendit? Kjo e ka dëmtuar shumë imazhin e vendit. Edhe kjo vazhdon me dëmtu. Janë disa kërkesa specifike, po në anën tjetër ekziston edhe një plan i qeverisë Mustafa, një plan i cili është prezantuar në fillim të vitit, që vetë shohim hapat e parë për me ju qasë këti problemi. Kjo nuk është një problem që zhidhët me nda natës, po janë disa hapa fillestarë cilët do të mundin me ndihmu në këthimin e trajektorës, në këthimin e trendit pozitiv, këthimin e trend ma pozitiv. Këtu përmendi ligjin për prokurim, krijimi i agjensionit qëndror të prokurimit, plani për krijimin e prokurimit elektronik, janë hapat e tjerë që janë vetëm paralajmëruar për Ministrinë e Financave, që janë gjithë hapat që i kemi pas në kërkesë vazhdimisht, edhe janë hapa në drejtim të duhur sipas zyrtarëve të Departamentit të Shtetit. Ismaili, ju erdhët ambasador këtu në Washington në disa vite me shumë ngjarje për Kosovën. Gjatë këtyre viteve, çfarë ju ka lënë më tepër mbres në marrëdhëniet dypalëshe me Shtetet Bashkuara apo edhe në përgjithësi? Ajo që është evidente prej ditës parë kur marrëm Amerikë është përkrahja që ende kemi në shoqërinë amerikane. Edhe ajo nuk është vetëm në Departament Shtetit, po ato e shoh edhe në Kongres, ato e shoh në institucione tjera, e shoh në organizata ndryshme jo profitabile ose të ndryshme think tanks në Washington, po edhe në tek qytetarët e thjeshtë. Për krahet që ne kemi mos harrit përmendje edhe në Pentagon, po edhe tek qytetarët e thjeshtë. Edhe ajo është evidente, edhe ajo është diçka që mu më kalon shumë bresa gjatë qëndrimit tim në Amerikë, edhe diçka që më jep shpresë që ky bashkëpunim edhe kjo përkrahje që kemi gjithsesi se do të jap rezultate, edhe pse ndoshta koma skuaj nuk shihet në afat shkurt, mirë po në afat gjatë jemi bindur se kjo do të jap rezultatet e veta dhe do të jemi suksesshëm këtë bashkëpunim. Ju erdhët këtu diplomat i Kosovës dhe kishit një histori pune në sektorin privat. Nëse mund t'ju pyes çfarë do të bëni në të ardhmen, do t'i ktheheni përsëri sektorit privat apo do punoni në sektorin publik? Gjithsesi, unë kam pas kënaqësinë edhe nderin që përfaqësoi Republikën e Kosovës si ambasadori i dytë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pas përfundimit të mandatit do të kthehem prapë në sektorin privat, ku mendoj se do të mund të vazhdoj të kontribuoj më shumë. Zoti ambasadori, ju falenderoj për intervistën dhe uroj sukses. Faleminderit.